Zonja dhe zotërin, përshëndetje. Sot do flasim për sportin dhe rëndësinë e tij. Kryesisht do ndalim tek brezi i ri. Një temë interesante ku do të diskutojmë edhe shkencërisht për mënyrën se si ka ndikuar teknologjia. Për këtë un kam të ftuar ish-zëvendësministrin e Arsimit dhe Sportit, profesor Rauf Dimraj, I cili njëkohësisht është edhe presidenti I Federatës Shqiptare të Sportit Shkollor. Sporti është terapia ideale e shëndetit, po për të nxjerrë sportist profesionist, çfarë metodologjie duhet të ndjekim? Është një pyetje që duhet ju falenderojmë sepse lidhet me shumë interesa kombëtare, qoftë në aspektet e zhvillimit shëndetësor, ekonomik dhe të cilësisë sportive, pasi vetë cilësia sportive tërheq dhe thith shumë publikun, I cili është interesuar ta shijojë rezultatin sportiv sa më mirë të mundur. Pikrisht në këtë aspekt ne kemi krijuar Federatën Shqiptare të Sportit Shkollor, e cila modelon teorikisht dhe praktikisht platformën e edukimit fizik o sportiv në sistemin arsimor paraurësitar, do të thonë nga mosha 3 deri në 18 vjeç, ku përfshihen në mënyrë të plotë, të saktë shkencat e lëvizjes dhe praktika bashkohore e lëvizjes fizike sportive. Pikërisht me këtë bazën e platformës që e miratoi Ministria e Arsimit dhe Sportit në vitin 2014, qeveria bëri një hop jashtëzakonisht të madh ku e ligjëroi edukimin fiziko-sportiv me 3 orë mësimore në javë, të cilin orë zhvillimi nuk e kanë shumë shtetet e zhvilluara të Evropës. Dhe kjo I dha mundësi që të shfaqet sa më intensivisht niveli I lëvizshmërisë të çdo nxënësi dhe të rritet dhe të fuqizohet shëndeti I tyre fizik, psikik, plus për sa I përket cilësive të sportit. Dhe në këtë drejtim, në platformën e miratuar rezultojnë teste, të cilët janë të pasqyruar në kartelën individuale të nxënësit. Kartela individuale e nxënësit është një objekt plotësisht shkencor, është një skaner që prezanton gjendjen e shëndetit të çdo nxënësi, kulturën e çdo nxënësi, evidenton gjendjen biofiziologjike të çdo nxënësi, evidenton lëvizshmërinë e tij, evidenton obezitetin dhe ndikon plotësisht në autovlerësimin e shëndetit personal nga çdo nxënës, ndikon drejt për drejti në rritjen e kulturës personale, në rritjen e kulturës kombëtare, me qëllim që çdo gjë të heci dhe kalohet drejt për drejti në rritjen domosdoshmërisht të ekonomisë. Pse? Faktori kryesor dhe personaliteti më I çmuar I shëndetit të kombit e ka emrin mësuesi I edukimit fizik. Pse? Themi që shëndeti nuk është gjithçka, po pa shëndetin gjithçka është asgjë. Është pikrisht ky mësuesi I edukimit fizik, I cili njeh në perfeksion metodologjinë e uljes mbi peshës dhe obezitetit dhe arrin të rris gjendjen shëndetësore, gjendjen fizike, gjendjen sportive të çdo nxënësi dhe gradualisht të çdo qytetari në rritje dhe arrin të zvogloj faktorët e rrezikut patologjik deri në 4 herë. Kjo ndodh edhe në moshën mbi 85 vjeç. Pasi aktiviteti fizik I programuar arrin të rris testosteronin në organizmin e njerëzit, I cili arrin të rris hormonin e rritjes, gjë e cila ndikon drejt për drejti në rritjen e imunitetit. Pra, nëpërmjet lëvizjes ndodh ky proces që do thot Federata Shqiptare e Sportit Shkollor nëpërmjet aktivizimit, angazhimit të plotë të mësuesit edukimit fizik ka motën sfidën që lëvizja shpëton shëndetin. Momentin që kjo kartel vihet në dispozicion dhe praktikohet, rezulton që testet evidentojnë dhe cilësinë sportive të çdo nxënësi të Shqipërisë. Kush mund të shfaqet shumë mirë në cilësitë atletikës për shembull në kërcim, në sprint, në rezistencë apo për sportet në çdo vjedhësi, të gjitha këto maten
mësuesi jonë i edukimit fizik. Çfarë po bëhet me sportin shkollor, një program i cili është diskutuar shumë, do t'ju vinë në ndihmë mësuesve të edukimit fizik, por edhe prindërve, sigurisht gjithë shoqërisë. Pikrisht do të thojësha që momentin që këta mësues edukimit fizik në gjithë Shqipërinë angazhohen me 3 orë në javë dhe bëjmë vlerësimet matjet e këtyre cilësive fizike, atletike, matjet antropometrike të çdo nxënësi, ka interes shumë të madh dhe një dobi ekstreme për sa i përket progresit cilësisë sportive, në qoftë se federatat e tjera do bashkëpunojnë me këtë federatë mëm dhe do arrijnë të thithin pikrisht në për ekipet e tyre këta sportistë në thojza të vegjel, të cilët tashmë janë evidentuar si talente, pra federatat apo ekipet, shoqatat e ndryshme sportive, do stërvisin jo kështu që farë gjenë rrugës, por do stërvisin pikrisht ato që kanë talent. Përsa i përket masivizimit, është një aspekt tjetër që i takon Federatës Shqiptare të Sportit Shkollor. Kështu që ky është një nga kriteret e domosdoshme që merë dhe stërvit atë që ka vlerë për të arritur cilësinë sportive. Ndërsa për masivizimin, që është një domosdoshmëri kombëtare, këtu ke Federatën Shqiptare të Sportit Shkollor, ke shoqatat e Federatës Shqiptare të Sportit Shkollor, që janë 15 shoqata në gjithë Republikën dhe ndikojnë drejt për drejti. Por, lind pyetja, si do arrihet kjo? Në momentin decisiv që ne duhet të caktojmë dhe ne si federatë kemi konkluduar në këtë drejtim, është formimi i njerëzit, bindje që lëvizja, aktiviteti fizik ose sportiv, është një domosdoshmëri. Dhe nëse personi arrin të përfitojë këtë, do të thotë ai nuk shkëputet kurrë më nga aktiviteti fizik. Dhe konkretisht, kjo gjë bëhet atëherë dhe vetëm atëherë, kur edukimi si fizik, mësuesi edukimi fizik, merret me organizimin dhe zhvillimin e aktiviteteve lëvizore në moshën 3 vjeç, pikrisht me lojra lëvizore argëtuese, që në moshën 3 deri në 6 vjeç, këto lojra arrin të sjellin një fuqizim qoftë të shëndetit të fëmijëve, qoftë që rritet si përfaqja e trurit që është përgjese për memorin e tyre dhe s'do të kenë më probleme gjatë jetës me sklerozën, dhe nga ana tjetër, këta lidhen përgjithmonë me edukimin fizik, gjë e cila do të sjellë rritjen e kromisë, sepse s'do kesh njerëz të smurë. Më bën përshtypje, trajtojmë këtë problemin e virusit COVID-19. Është shumë interesant kur shikojmë në televizor, dëgjojmë, sepse të gjithë jemi të interesuar dhe gjithë bota po pagon me vdekje të shumta në jetë njerëzore, ka nga ato specialistë që thonë vdiq x person, pa i përmendur emrin, dhe nuk ishte në smundje, vetëm se ishte obez. Kjo është diçka e habitshme. Do më thonë të thuash që s'kishte probleme me shëndetin, ndërkohë që ai është obez, do të thotë të mos vlerësosh që një obez bëhet i tillë përgjithsisht apo kryesisht nga mungesa e lëvizjes. Dhe mungesa e lëvizjes pasivitetin fizik shoqërohet, është i barabart me rrezikun që shkakton mbi tensioni, pirja duhanit, plus kolesterolemia. Pra këto tre faktor bëjnë atë dhe këto pjellin, pra mungesa këtë pjellin këto smundje. Smundjet kardiake, infarktin, artritin, mbi tensionin, diabetin, gurë në tëmë, për shemë diabetin rritë deri në 5-6 herë si faktor rreziku. Sot ka shumë fëmi obez, si mund të bëjmë një program për të qenë më aktiv, për t'ju ardhur në ndihmë, duke aplikuar një program sfidues. Tani, këtu duhet të ketë strategji afat shkurtër, afat mesme dhe afat gjatë. Strategjia afat gjatë është domosdoshme të filloj që ke mosha 3 vjeç. Çfarë kemi bërë ne si federatë në këtë drejtim? Ne kemi prodhuar librin për edukatorët e kopshteve, që shpjegohet teoria dhe shemuj me lojra argëtuese lëvizore. Bile mësuesit edukimit fizik të shoqatës së Tiranës kanë trajnuar për 2 javë edukatorët e kopshte. Janë mbledhur 5000 fëmijë në stadiumin e futbollit dhe kanë debutuar atje për 1 orë e gjysmë, duke krijuar një atmosferë të shkëlqyer, qoftë miqësore, qoftë lëvizore, qoftë kulturore, qoftë të dëshirës për të vazhduar më tej, plus që krijojnë marrëdhënie
shumë pozitive ndërmjet tyre. Kjo ndikon plotësisht edhe në angazhimin e prindërve kur ata ishin mbushur tribunën plotësisht, shikojnë se ç'ndodh. Pra gradualisht inkasohet, stresohet kulturë dhe kjo bëhet vetëm atëherë kur ky aktivitet fillon në moshën 3 deri në 6 vjeç. Sa të rëndësishme janë terrenet sportive për të ushtruar aktivitetet fizike. Shohim që në vitin 2020 janë të pakta dhe jo vetëm në kryeqytet, por edhe në rrethe. Paralelisht me këtë pyetje dhe argument që ju jepni që më duket mua shumë e goditur, do të thosha këtë. Shkoni shikoni nga liçeni, është plot. Dakor, që dalin njerëzit, vetëm se kanë dëgjuar, dakor, dhe në farmacë edhe kanë filluar të kuptojnë. Imagjino nëse kjo do të sistemohet, të socializohet, që ke mosha 3 vjeç, çdo thot kjo. S'do kesh më njerëz të smurë se të gjithë do të lëvizin. Pra, pikrisht kjo është strategjia afat gjatë. Strategjia afat shkurtër është kjo, mlidhemi, edhe hajde të bëjmë këto aktivitete siç bëhen sporadik, pa në një angazhim të mirë fillt, edhe dal ku dal në mënyrë empirike. Ne si federat, bile konkretisht dhe më bën përshtypje, i kemi drejtuar Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe Ministrisë së Ndërtesisë një kërkesë me 9 aktivitete për të zhvilluar 9 projekte pikrisht ku themi natyra shpëton shëndetin. Natyrisht këto ministri duhet ta shohin mbi vlerën që ka organizimi shkencor dhe duhet të japin vijë kësaj pune sa kohë që ti e lejon që në natyrë të dalin siç po dalin me shëtit dhe gjë shumë pozitive, duhet lejohen dhe këto aktivitete të cilët ndihmojnë drejt për drejti në rritjen e kapacitetit vital të çdo njeriu, në oksigjenimin e trurit, zvoglimin e streseve plus që rritet diapazoni durimit të streseve. Dhe në këtë mes, duke u praktikuar, fillojnë dhe njeriu kupton të ca më vegjë të jetë aq më mirë dhe fillojnë vlerësojnë kush ka rëndësi dhe kuptojnë që shëndeti nuk është gjithçka, por shëndeti është mbi të gjithë. Terrenet sportive, sa të rëndësishme janë? Një mungesë të theksuar që unë shikoj, pa e kundërshtu këtë që këtu ambiente sportive ka pas, jo me shumë mis, po me të pricë. Këto i hangri politika, i zhdu, i bëri palate, njerëzit e politikanët e pa nërgjeshëm, shkatarun cilësin e jetës shqiptare. Ta shi jemi në të kondita qërë duhet bërë. Ministri Arsimit dhe Sportit, krijoi mundësin të formohen, të socializohen shumë shoqatat edukimit fizik që janë në përbërje të federatës, shqiptare të sportit shkollor. Që do thotë, për të përmbysur këtë që ju thoni, me këto kondita që ke, me këto mungesë të rrenësh, fare mirë mund të japish të zhvillojnë projekte këto shoqatat në natyrë dhe prioritetin të japish pikrisht këtyre që zhvillojnë lëvizjen që shpëton shëndetin. Më thoni të do të ju mu, kush është ai aspekt i jetës që ka kaq shkencë sa ka edukimin fizik ose sportiv, i cili ka anatomi, biologji, fiziologji, psikologji, pedagogji, mënyrë të ushqyerit, auksologji, metodologji stërvitore, e tjerë dhe smaron. Pikrisht ky aspekt kaq shkencor, fal asaj që qeveria bëri 3 orëshin e mbështeti, ky duhet vazhdoj të mbështetet intensivisht përpara çdo lloj tjetër aktiviteti, nëse ne mendojmë që do të jemi shumë social dhe të vlerësojmë pikrisht shëndetin. Shëndeti pra dhe përsëris nuk është gjithçka, po pa shëndetin gjithçka është asgjë. Po e shikojmë njerëzit kur vjen momenti, e vlerësojnë shëndetin kur e humbasin. Prandaj kërkohet që shkolla, sidomos shoqatat, shoqatat janë ato që bëjnë çuditëra, duhen mbështet të shoqata, jo duhet të më njanohen. Ju keni publikuar edhe libra për sportin, të rritë shëndetshëm, për të implementuar sportin shkollor. A i kemi mundësit? A kemi një staf akademik për të implementuar? Në 2014, kur bëm këtë platformën, e cila u miratu në nivelin kombëtar nga profesorati, u miratu zyrtarisht në ministri, nga ministra Zoja Nikolla, atëre me njëherë qërë bëm, morëm programin teorik dhe praktik, dhe shëtitëm, unë drejtova stërvitëshmërinë e gjithë mësuesve të Shqipërisë, kam bërë 3 xhiro të Shqipërisë, duke modelu këtë teori dhe ushtrimet përkatëse bashkë me gjithë mësuesit. Dhe ndodhi një kualifikim
i vazhdueshëm dhe për brenda 14 muajve që u bën këto testimet, matjet, vlerësimet, rezultoi një përmirësim i theksuar i obezitetit që nga 11.9 zbriti poshtë njëshit. Thjesht sepse këta mësues që unë e theksoj, unë jam i fushës inxhinierike, kam arritur dhe këtë institut të fizikës dhe jam dhe fiziolog ushtrimit fizik dhe sportit, vlerësoj më shumë se çdo gjë pikrisht edukimin fizik, sepse ka vlerën kryesore për shëndetin. Që do thotë, këta mësues, megjithmen, janë personeti më i çmuar për zhvillimin e shëndetit kombëtar. Qeveria shqiptare investon pak ose as pak për sportin në krahasim me rajonin. Përse ky vendim? Ndikon mungesa e rezultateve apo e shohin si të parëndësishëm? Një nga figurat e legjislacionit sloven, ardhur në parlamentin shqiptar dhe ka ngulur këmbë ke zbatimi i kësaj platformës, që është një kryevepër. Dhe pikrisht, Federata Botërore e botoi e publikoi platformën Edukim Fizik dhe Sportit Shkollor në gjithë sistemin arsimor ndërkombëtar. Kanë ardhur nga gazetarët, Gazetë dello Sport, inspektori i Ministrisë së Arsimit Italisë, se nuk e dhe erdhën dhe e pan konkretisht dhe e kanë vlerësuar, pra është një diçka shumë e mirë. Kuadri është i përgatitur, por ky kuadër duhet gjithmonë të angazhohet dhe të kontrollohet dhe të kualifikohet gjithmonë dhe në rritje. Ky është çelësi kryesor. Pra, kualifikimet, si në çdo aspekt të jetës, duhet të jenë ritmike. Kjo do të bënte që të rritet kërkesa e institucioneve ndaj institucionit mësuesit të fizik, dhe kjo gradualisht do sjellë frutet të jashtëzakonshme në dobi të të gjithë qytetarëve, qoftë nga ana e shëndetit, që do thotë dhe nga ana ekonomike, humanizmi, meritokracia, gjithçka. Në mandatin e parë të kryeministrit Edi Rama keni qenë pjesë e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit me pozicionin zëvendës minister. Pse nuk krijohet një ministri për sportin, për t'i dhënë më tepër prioritet, për ta parë në një këndë ndryshe? Është një problem që unë realisht e kam ngritur, por është një çudi që në vend se të gjithë federatat të bashkohen si një forcë e vetme, e fuqishme, argumentuese dhe t'i drejtohen qeverisë të kërkojnë ballafaqim, pse duhet kriju? Po ju them, Ministria e Shëndetësisë domethënë shpenzon qindra e qindra milionë euro me të drejtë për shëndetin publik, që do të thotë po që se do bëhet një organizim i një ministrie të edukimit fizik dhe sportit në vete, do di kjo ministri të merret posaçërisht me organizime shkencore dhe praktike të përshtatshme për me rrit imunitetin, që do thotë do kursesh dhe do të zvoglohet automatikisht buxheti i Ministrisë së Shëndetit Publik të shkojnë në favor të kësaj ministrie. Ka shtete si që është për shembull Franca, ka Ministrinë e Sportit në vete. Brazili po ashtu. Do më thënë, ka një domethënje dhe nuk ka nevoj më për argumentime. Pra, gjithë federatat, gjithë kuadri sportit duhet të shikoj këtë, jo të lejta neglizhoj dal ku dal. Pra, kërkohet një ndërgjegjësim dhe një kërkes e plotet gjithë dhe për shku drejtë saj. Modifikimet në ligjin e sportit ka që të diskutuar, i keni lexuar, çfar opinioni keni për të? Në 2014-15 u mora me mirë, po mora në trajtun grupi punës dhe ata vendosën ashtu si që menduan. Unë bile në atë ligjë sporti kam bërë edhe kundërshtime, por fitoj shumisa dhe ashtu e gjykuon. Normalisht, ligjë sportit është tejsisht i rëndësish. Tejsisht i rëndësish. Dhe kjo kërkon që të diskutohet, të analizohet realisht me grupe pune, jo këshu në mënyrë ne folëm, diskutuam e tjerë. Pra, kërkohet një angazhimi gjërë i juristëve dhe i sportistëve që kanë qenë cilësorë, por janë dhe intelektual të specializuar në fushat të ndryshme të shkencës, të praktikës, të kodionës. Çfarë kontributi ka Federata Shqiptare e Sportit Shkollor për mësuesit e edukimit fizik? Spari jep një kontribut në organizimet shkencore të lëvizjes edukimit fizik e sportit, sepse është shkenca jo që qonë për para rezultatin sportiv, është shkenca që ka qu makinën në hanë.
Atëherë neve kemi prodhuar libra, siç është platforma Edukimi Fizik dhe Sportit Shkollor, e cila është në faqose dhe do të dalë për si libër për mësuesin e edukimit fizik. Dyta, ne krijuam gjithë matjet antropometrike të moshës nga 6 deri në 18 vjeç. Për meshkujt dhe femra, për gjithë nxënësit e Shqipërisë dhe arritëm të përmbledhim dhe të nxjerrim këtë studimin tregusëve dhe indekseve antropometrike. Është për herë të parë që bëhet në Shqipëri. Sikundër platforma është hera parë që bazohet edukimi fizik mbi shkencë. Është hera parë që bëhet një matje e tillë, por ta shikosh është një diçka arritë shumë e mirë. Një vit më vonë, pra kjo ndodhi në 2016, një vit më vonë arritëm të bëjmë dhe matjen e cilësive fizike atletike, pra përveç rimatjes të matjeve antropometrike, u bën matje edhe të cilësive fizike, kërcimi zgjati 30 metrësh, ulje ngritje mbi këra, muskujt e barkut, vrapimi 1690, të gjitha këto përbëjnë atë që quhet skaner i shëndetit pa rreze dhe evidenton si është e plotë situata e shëndetit e një nxënësi dhe çfarë duhet bëj ai që të përmirësohet akoma më tej. E pasaktë dhe pa krahasueshme me asnjë lloj analize tjetër. Dhe u bën këto matet dhe përveç kësaj të matet antropometrike dolën edhe cilësit fizike të gjitha distanca nga mosha 6 deri në 18 vjeç. Përmbledhja këtyre nxori standardin për moshën 6 vjeç për të gjitha këto është për herë të parë që bëhet, pothuajse nuk e kanë shtetet e tjera të botës. Tjetër, bëm këtë edukim fizik, loja dhe shëndeti për kopshtet, për fëmijët, për edukatorët e kopshteve. Jep teorinë që duhet zotrojnë edukatorët e kopshteve për të bërë një aktivitet me vedi e jo këshu empirik. Dhe kemi dhe lojrat lëvizore argëtuese këtu, të cilën patentojmë të aprovojmë për të shpërndarë në gjithë edukatorët e kopshteve. Tjetër, për me avancumet e epër, arritëm të standardizojmë dhe për policinë e shtetit testet e cilësive fizike etike dhe Akademia e Shkencave të Ministrisë Rendit ka botuar pikrisht këto që kemi modeluar e gjithçka. Tjetër, kemi bërë këtë të rritemi të shëndeshi, po jo lejmë shumë ta keni si dhurat nga shoqata e fizik dhe sportit shkollor të Tiranës, që shikoj e që ndodhë këtu, matë nga toka 90 cm, dhe vendosë bashkë me këte, që 90 që këtu, dhe këthejet në 1,75 m, si metrë. Peshore në ka fëmija atje, matet, dhe si pas lartësisë dhe peshës, e rutulloj që i përputh dhe del kjo koeficient. Shkon të grafikët, këtu për djemë, këtu për vajzë, dhe shikon si pas moshës 6, 7, 12 vjeç për shemë, nëse është këtë zona jeshile, është peshë optimale, e verdha, mbi peshë, e kuqja, obezitet. Janë 12 këshilla ushqimi dhe sporti, shkencore dhe praktiket bashkohore, nga ana tjetër, morëm dhe stërvitëm një vajzë me ushtrimet e fleksibilitetit, morëm stërvitëm një djalë me ushtrimet e fleksibilitetit, të gjitha këto përbëjnë një mjet didaktik të shkëlqyer, shkencor dhe shumë praktik. Diçka që duhet ta fiksojmë, sepse na intereson të publikohet sa më intensivisht, sepse i shërben gjithëve. Këtu për shembull kemi peshën dhe lartësinë trupore. Çdo individ si mas peshës dhe lartësive gjen veten e ti në këtë kuadratin pëjdeti, jeshile të theksuar, jeshile të zbet, të kuqe edhe mavi. Që do thotë nën peshë, peshë optimale, mbi peshë, dhjamosi, stër dhjamosi. Mësusit tanë, që unë them janë më të çmuarit për shëndetin e komit, e dinë që kur fëmija është obez, ka një seri rrezikësh. Dhe ajo që e bën fenomenale këtë është fakti, studimet e bëra në Amerikë nxjerrin që shiko si rriten sëmundjet kardiake, infarktet, gurët në tëmth, artritet, mbi tensioni, diabeti kur kalon nga pesha optimale në mbi peshë dhjamosit. Pra, këto përbëjnë forcën e mësuesit edukimit fizik. Pra, nuk janë spitale të sofistikuara, nuk janë ilaçet e mrekullueshme, apo klinikat e shkëlqyera që zhvillojnë shëndetin. Jo. Ata bëjnë kurimet e tyre, po asnjëherë nuk i pothuaj se asnjëherë nuk i shkulin sëmundjet me rrëj. Është mësuesi edukimit fizik, ai që zhvillon mbrojtjen dhe zhvillimin e të shëndetit publik,
dhe zhvillon ekonominë. Një jetë kushtuar sportit. Aktualisht, vazhdoni të merreni me sport, trajnoni, stërviteni? Po. Realisht stërvitem unë vrapoj 56 km në javë me ritmin që më takon që kam llogaritur dhe njëkohësisht zhvilloj dhe vegla në palestër rreth 70-75 tonë në javë. I vlerësoj këto të dy këto aktivitete sepse aktiviteti aerobik zhvillon sistemin kardiak respirator vaskular, forca që bëhet në palestër rrit shumë përqindjen e testosteronit që fuqizon shumë hormonin e rritjes, të i në moshën edhe mbi 85 vjeç, sepse keme mira gra 75-80 vjeç që vrapojnë maratonën me 5 orë. Një 103 vjeçar bëri maratonën me 7 ore 37 minuta. Këto janë shembuj që neve duhet na stimulojnë që edhe ne mund t'i arrijmë. Duhet t'i modelojmë që ke mosha 3 vjeç dhe t'i jepet fuqi e madhe. Insunale mësuesit edukimi fizik, ai zgjidh çdo gjë. Profesor, kemi rritur në fund të intervistës, ishte kënaqësi. Unë të falenderoj personalisht si një gazetar, po të them zoti Drilon, që trajton problemet aq të topishme, aq të vyra për progresin e shëndetit, ku shikohet që sot ka një çoroditje, që kemi psuar të gjithë për sa i përket virusit COVID-19. Por media ka ndorë jashtëzakonisht për t'i dhënë fuqi organizimeve të reja gjithmonë më progresive në favor të jetës qytetarëve.